там ще да ни хер там кеминя прокурор, тоа не замислам. Перфактно се поколовија, еве на база е со писо, но че нука аналитов, че там море нека джижен гарантиони за корупцијни. Про, а јас ќе да дуете vrni na ta, už kazíme penále kundry. Pojďte tě, zůzja radina i není herom gut, če ta je co, i kad vendem to palitšem, ve skandalos. Junave, evo, pta, ambicije të tyre për koncentrim të pasuris, është po tashma? Para dy ditëve, gjykata kushtetuese lejoj padrejtsin dhe abuzimin me paran publike, a gjykimi gjykatës kushtetuese është sikur një ese e dobët e një ndënësit të dobët, në vend që gjykata kushtetuese ndalon të abuzimin me paran publike, gjyqtarët si Arta Rama Hajrizi, Ivan Qukalovic, Altaj Suroj, Nerjana Botusharova, Bekim Sejdiu, Selvete Gërgjaliu, Krasniqi, për mes ati vendimi mundësuan ngritjen e pagave edhe për vete. Vendimi qeverisë Haradinaj për rritjet pagave për pas që është vepër penale, është edhe kundër kushtetues, pasi që kanë ndërhyrë në kompetencat e kuvendit. Këtë dëshmon edhe qëndrimi mos pajtus i dy gjyqtarëve gjykatës kushtetuese. E kanë fjallën për zonjën Gresa Caka Nimani dhe Almiro Rodriguez. Mendimi tyre ka qenë në përputhje me argumentimin tonë pranë gjykatës kushtetuese dhe ne si vetëvendosje e vlerësojmë qëndrimin e tyre mos pajtus. Autoriteti që merë vendime në Republikën tonë lidur me pagat është kuvendi Republikës Kosovës për mes ligjit për bugjetin dhe ligjit për pagat. Ky vendim ka implikime bugjetore deri në 7 milion euro. Shtohet pytja se ku do t'i marin këto para? Me siguri, do ja marin do një kopshti, do një shkolle, do ja marin bugjetit për shëndetësin, apo atë të dedikuar për barnat, apo kategorive të ndihmave sociale. Pra ku do t'i marrin këto para? Dhe sigurisht që implementimi i këtij vendimi nënkupton që këta do të ndërhyjnë në organizata tjera buxhetore. Secila qeveri që vjen në pushtet do të mund me vendime të tilla të arrit pagën vetës 100%, 200%, 300%, 400%. Në fund ju njoftoj se ne kemi nisur të shkruajmë kallëzimin penal për kryeministrin dhe ministrat që kanë marrë pjesë në votim, përfshirë edhe gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, të cilët rritën pagat edhe të tyre. Kosova në fakt ka zyrtar të lartë, përkatësisht qeveri, po jo vetëm qeveri, që thjesht funksionin e tyre e kryjnë më shumë për të mirë të vetë vete, se sa për të mirë të përgjithshme. Mali Zi ka të ardhura mesatare prej 509, jam duke folur për shifrat e 2017-ës, 509 euro në muaj, ndërko që kryeministri ka 1.130 euro pagë. Bosnia ka 439 euro paga mesatare, kurse ka kryeministrin që paguhet 1.700 euro. Macedonia ka 372 euro të ardhura mesatare mujore, e ka një pages prej 1.300 euro. Kosova ka një të ardhur mesatare që dorën zemër nuk është shumë e sakt, po gjithsesi me shifrat zyrtare të bankës botërore po e përdorim, prej 405 euro të ardhur mujore mesatare, kurse ka pagën e kryeministrit prej 2.950 euro. Kosova, kryeministri Kosovës, në raport me të ardhurat e vendit, ka shkallën më të naltë prej 10 fish. Do me thonë, kryeministri Kosovës merë 10 fishin e pagës mesatare në Kosovë,